Tre grupe kriminale kanë rënë në aksionin e vazhdueshëm dirigjent. Policia Maqedonase në bashkëpunim me atë gjermane shpartalloi anëtarët e rinj të mafias së Frankfurtit. Vazhdimi i fundit i këtij aksioni policor është realizuar në bashkëpunim prej një viti mes dy policive. Ministra e Brendshme Gordana Jankulovska në konferencën e sot me përshtyp ka thënë se grupet e identifikuara kriminale janë përbërë nga shtetas të Maqedonisë, ndërsa organizatorët kanë rekrutuar dhe stërvitur antarët, por edhe duke u koordinuar aktivitetet, u janë dhënë orientime dhe instruksionet dilerëve të Frankfurtit. Në kuadrë të hetimeve të përbashkët janë kapur 62 persona, ku 24 nga Gjermania dhe 18 nga Maqedonia. Nga personat e arrestuar në Gjermani, 26 janë shtetas Maqedonasë. Gjatë aktiviteteve, partnerët tanë kanë konfiskuar 700 kg materje për përzirje të heroinit, 5 kg heroin të pastër dhe mbi 5 kg kokain, si dhe 30.000 euro. Ne kemi konfiskuar 5 kg heroin që antarët e grupit nga Maqedonia kanë tentuar të çojnë në Turqi me qëllim që të transportojnë në Frankfurt, por edhe sasi më të vogël të marihuanës dhe amfetamin, ka thënë Jankulovska.